Nuk e di çfarë do të bëja po mos ishte Vjosa. Dikur me shokët mendomnin vetëm si vendloj, por unë si pak të tjerë kisha edhe një lidhje tjetër. Edhe im atë gjonë dhe peshk dhe për mua nuk ishte më pasion, por ishte burimi ynë, në atë kohë varfërie jo të pakët. Një copës nga historitë e komuniteteve në Vjosë pasqyrohet në piramidën e Tiranës këtë të mërkur, nëpërmjet lentes së fotografes Jutta Benzenbeg, e cila udhëtoi për të takuar komunitetet e Vjosës dhe për të ndarë historitë e tyre me botën. Brezat e tërë familjesh kanë jetuar përgjatë brigjeve të lumit dhe janë bekuar me dhuratat e Vjosës, qoftë duke mbledhur barishtet e vyera, duke kultivuar tokën, madje duke mësuar edhe të notojnë. Historitë e tyre përshfaqin të vërtetën sepse ky lum është kaq i veçantë dhe sepse parku kombëtar i këtij siti është aq i domosdoshëm për përditshmërinë e tyre. Është shumë e rëndësishme që ne të përfshijmë njerëzit në projektin e parkut kombëtar të Vjosës, sepse ata janë pjesë e saj dhe dinë se si të mbrojnë natyrën. Janë tet histori për të cilat uroj që të pasohen me rrëfenja të tjera ku mund të përcjellin idenë se sa i madh është interesi i shqiptarëve që të jenë pjesë aktive e ruajtjes së natyrës. Kujtojmë që më 13 mars të vitit 2023, lugina e lumit Vjosa në Shqipëri u shpall park kombëtar, si lumi i fundit i egër në Evropë. Ndërsa në muajin shtator është miratuar plani integruar i menaxhimit për parkun kombëtar lumi Vjosa, dokumenti bazë që përcakton ruajtjen dhe zhvillimin në kësaj zone të mbrojtur. Ndërkohë është realizuar edhe aplikimi për përfshirjen e parkut kombëtar lumi Vjosa në UNESCO. Ky aktivitet do të qëndroj i ekspozuar në hollin e piramidës deri në datën 12 nëntor.